Të paktën siç thonë edhe drejtuesit e Partisë Demokratike. Ky është momenti kur një autoambulancë ka mbërritur aty, teksa është paktën në një 2-3 raste ka patur një shprehje të zemërimit edhe ndaj saj, por që më pas i është hapur rruga nga një pjesë e personave që ndodhen aty dhe për këtë arsye pra e kanë vendosur atë drejt një tjetër itinerari. Kjo është ajo se çfarë ndodhi para pak sekondash, ndërsa rikthehemi edhe me pamjet e drejtë për drejtë tashmë që kanë të bëjnë pikërisht edhe me lëvizjen e drejtuesve të Partisë Demokratike. Jemi me dy plane në këtë momente. Në krah të djathtë është bulevardi Dëshmorët e Kombit ku ka ende një pjesë të protestuesve, ndërsa në krah të majtë është marshimi që janë duke bërë drejtuesit e Partisë Demokratike pikërisht në këto momente. Në pjesë tjera më pas shohim që janë hedhur edhe tymuese nga ana e protestuesve, pra janë pamje të drejtë për drejta edhe në të djathtë e ekranit ku janë hedhur tymuese nga ana e protestuesve, ndërkaq që shohim që në të majtë vazhdon ende marshimi, por edhe kolegët të cilët janë në terren në këtë momente nga komunikimet që kanë patur me drejtuesit e Partisë Demokratike ende nuk e kanë një informacion të saktë. Enkel Xhangolin e kam sërish, Enkel, për itinerarin vazhdojmë të themi që mbetet i panjohur apo jo? Po, bëhet i panjohur, por duket se godina e vetme, le të themi, që nuk kanë shkuar akoma të paktën në këtë zonë, është parlamenti. Do të presim nëse destinacioni i radhës është pikërisht parlamenti. Ndërkohë, grupi të rinjve vijon që do të thyej çdo tabel me reklama që i ka dalë para. Ndërkohë, po ndaloi dhe një ambulancë tjetër që të mos kaloj, duket se tashmë e ka bllokuar një ambulancë e cila është përpjekur të kaloj në rrugën ku ka protestues. Do të presim nëse drejtues të Partisë Demokratike të ndërhyjnë që ta lejojnë ambulancën të kaloj, por duket se të rinjt e kanë bllokuar për momentin pavarësisht sirenave të ambulancës. Është detyruar të kthehet mbrapsh ambulanca. Kanë goditur ambulancën dy grupi të rinjve, është tentuar të hapet dera ambulancës. Është hapur dera ambulancës, por tashmë është larguar me shpejtësi dera ambulancës. Në drejtim të saj është hedhur edhe tymuese. Për shkak të se u bllokua nga të rinjtë ambulanca, u detyruar që të ndryshonte destinacionin e saj, madje dhe u sulmua nga grupi i të rinjve. Duket se tashmë jemi në të zona e 9 katësheve dhe se tashmë, siç e thash, ka mbetur vetëm institucioni, le të themi i parlamentit si objektiv i kësaj zone dhe do të presim nëse do të jetë pikërisht parlamenti ajo le të themi ai objektiv i demokratëve apo i protestuesve këtë herë, pasi siç e tham çdo gjë është spontane dhe çdo gjë vendoset në moment dhe duket se një grup të rinj që ka marrë situatën në dorë, që ka dalë para deputetëve, po thyen gjithçka që gjemur para, qoftë koshat, qoftë reklamat në anë të rrugës, po ashtu edhe kioskat të cilat ndodhen në anë të rrugës. Jam përpjekur që t'i rrëzojnë.